Një personi cili dyshojtë si ka përfituar 2 milion euro duke mashtruar qytetarë të ndryshëm në njëftim thuet se personi me inicialit jë më këtë shume të parave ka përfituar nga viti 2021 dhe në korekt 2023. Si dyshojtë për mashtrim është ndaluar për 28 orë, në kështë prokuroria parelemë rojës do të kërkoj masën e pareburgimit. Ndërko, mbrojtja Recep Selimit është ankuar ndaj paracitje se një dëshmitari të prokuroris në gjykatën speciale. Mbrojtja, po refuzon të dëgjohet një dëshmitari, i cili do të flet për një vrasje t të...